Hello, my name is Kira Bajramaj. Futbollistja kosovare Fatmire Bajrami është një nga 10 kandidatët potencial për të fituar topin e ardhë në futbollin e femrave. Lajmi është bërë i ditur nga FIFA dhe nga revista France Football, e cila ndryshe nga vitet e tjera ka marrë përsipër të organizojë ndarjen e çmimeve individuale për vitin kalendarik 2010 që po mbyllet. Në këtë mënyrë, vetë çmimeve individuale tek futbollistët meshkuj dhe për trajnerët më të mirë, FIFA ka publikuar edhe listën e lojtarëve femra nga të cilat do të përzihet më e mira për vitin 2010. Deri këtu ndoshta nuk ka asgjë të veçantë, por më tej kur shikon që në 10 kandidatët më të forta është edhe një shqiptare e lindur dhe e rritur në Kosovë, si Fatmire Bajrami, atëherë një gjë e tillë përbën lajm të paktën për gjithë shqiptarët kudo që ndodhen. Kjo është hera e parë që një shqiptare pa rëndësi ka femër apo mashkull përfshihet në listën e dhënies së një çmimi kaq prestigjioz për botën e futbollit siç është topi i art. Bajramaj, 22 vjeçare e njohur me nofkën Lira, luan prej disa vitesh futboll në Gjermani, ku më parë u përvajsua me shumë sukses në ekipin e Duisburgut, ndërsa tani është një lidere në skuadrën e Turbin Potsdam. Ky ekip i futbollit për femra është kampion e Evropës dhe gjithashtu kampion kombëtare në Gjermani, dhe Bajramaj që luan në mesfush është një lojtar i rregullt për këtë skuadër, ku ka shënuar edhe shumë gola. Ecuria shumë e mirë me këto ekipe në vitet e fundit ka bërë që Bajramaj të thërritet në ekipet kombëtare të moshave për femrat të Gjermanisë, ndërsa prej 3 vitesh ka kaluar në ekipin e parë kombëtar të femrave të këtij vendi. Fatmire Bajramaj është shpallur kampion e botës në 2007 me fanelen e Gjermanisë, ashtu si edhe me medalje bronzi në Olimpiadën e fundit në 2008 në Pekin. Këtë vit Bajramaj ka fituar gjithçka, që nga kampionati evropian me Gjermaninë, Kupën e kampioneve për klube për femrat me Turbinën e Potsdamit, ashtu si edhe kampionatin gjerman po me këtë ekip. Në prononcimin e saj të parë për mediat pas këtij lajmi të gëzuar, ajo është shprehur: Jam shumë e kënaqur me vendimin e FIFA-s për të më futur në këtë 10-çe, më bën tepër të lumtur. Jam e nderuar që jam në mesin e lojtareve më të mira në botë si Marta e Smith. Ato i kam idhuj. Pavarësisht se luaj me Gjermaninë, jam krenare që do ta përfaqësoj një herësh vendlinjen time e Kosovën. Ka thënë futbollistja e lindur në Gjurakoc afër Istogut. Në 4 vitet e fundit të dhënies së çmimit Topi Art më e mirë është shpallur braziliana Marta, ndërsa 3 herë para saj ishte shpallur gjermania Birgit Prinz. Të dyja këto futbollistë së bashku me anglezën Smith do të jenë konkurrentët e Bajramit edhe këtë vit.